Lagja Kalabria është një lagje që kohëve të fundit është populu shumë me banor dhe ka qenë mëse e nevojshme ndërtimi i këti objekti në këtë lagje për arsye se kërkesat janë shumë të mëdhaja të banorëve për fëmi që fëmije të vijojnë kopshtin. Gjaj me mirë që është bon këtë kopsht është objekti si la hapsirat e ti ku ndimon shumë në zbatimin aktiviteteve të tyre që i kanë. Aq bukur është projektuar i gjithë objekti që të gjitha dhomat e kopshtit janë të ndriçuara tërë ditën. Lagjën tonë këtu ne nuk kemi pas objekt të tillë, qerdhe, kështu që ndihmesa shumë e madhe është edhe për çiftet e reja, të cilët tash e kanë shumë afër. Unë si udhëheqëse në emër të komunitetit dhe gjithë fëmijëve të lagjës, kisha dashur të bëj një falënderim të veçantë për Bashkimin Evropian. E ka ndihmuar dhe ka lehtësuar shumë jetën e qytetarëve të këtij komuniteti. Uz pomoć EU, obrazovni sektor na Kosovu imao je koristi od novih, modernih i funkcionalnih zgrada, koje stavljaju potrebe deci i učenika na prvo mesto. EU je tu za vas, sa vama.